dhe jetuan të lumtur për gjithmonë. Kështu mbyllen përallat, të cilat kanë gjithmonë një fund të lumtur. Dakor, kanë mërzi, dhimbje, sakripica, intriga, tradhti dhe lot. Por ama, mbyllen me triumfin e dashurisë. Si në rastin e Gertit dhe Esmas, çifti të dashuruar, të cilët kaluan peripeci pa fund për t'u bërë bashk, për jetë të jetëve. Halo? Lidhjona, Gerti, Esmaja dhe Kastrioti janë thirrë në polici. Po që për ndodhi? Pse në polici? Nuk e di, duhet të vish. Dhe unë mendova se unë mbyll këtu. Dhe ne u kthyem sërish në urën vajgurore për të vijuar historin ton, plot me tradhti, urrëti dhe intriga e magjistrica, siç ndodh gjithmonë në mbretërinë e prrallave. Përpara komisariatit të policisë, gjejmë babain e Gertit, të riu të dashuruar me Esman. Kjo po mosh në shtrusit. Si ta majë në shpi këto? Dhe të rritë kalamojt e veta, nuk rritë ajë qunime të kalamojt e saj. Ajo, të rritë ati në vend vetë, ke burri vetë. E unë prenera si prinë sot që unë gjithë grua me gjithë të, e kam prurat një zotë rritë këtu, por e me tonë dakor të shtë bjetë shtë, dakor të ma bjerë të dhe marë dhe që shpinë se kam timen. Rëmbimi e Smas, e cila laburin edhe fëmijët për Gerti, nuk që janë ka mirë pritur nga familja e ti, të cilët me zipresin të japin duar të fejuar së pa dëshiruar. Ma dje ka qënë babaj Gerti që ka komunikuar me Kastriotin, burin e tradhtuar, për t'ja kthyer gruan në shtëpi. Më pas, a i nisë të tregoj takimin e parë me Esman, këtu e 7 muaj më parë. Ti i thashun, je fejume, je martume, ke kalamoj? Jo, tha, kjo, s'ka ma si gjo, tha. Keni bërë pejes? Pejes në kemi bërë, se i dyshim kjo ishte beqare që më gjejt një shpi. Thonë, s'kam, tha, si gjo, tha, s'mi, tha, si gjo fare, tha. E ne e besum. E kjo... keni pranuar? Pa e pranuar, si në të djali, se unë e dyshim të isa jo ishte, ku thënë, beqare, nuk e dyshim se unë qënë e kam beqare. Ma sa nej, qënë i ku në Greqi, kjo thoshte unë do vete, thëtë punoj kej motor në Tiran. Vajtë e tje punoj në i supermarket, nuk e di ku punonte. Vajtë i ma sa nej, tje thonë kam i kej burë tjetër. Ku është burë, burë i thamë, shë në berat. Es mund ka që punë. Edhe ma sa nej, ishte të takuar prap me qunin, edhe kështë thonë unë të ikë të duak. Në momentin kur përmundojmë i të zbërthejmë këtë trekendësh dashurien ka baba i Gertit, afrohet Esmaja, protagonistja e kësaj historie, e cila është pak të thuhet e gjendosur. Ka denancuar zoti Algert, e kanë mashtruar ata ignorantët, psikopatët. Dua ti denancoj ti fus në burr, se më ka shkatruar familjen. Esma, mund ti më fus në brenda ata ignorantin e legjen. O Kastriot, hajde pa. Do të më jote legjenin. Ti janë familje plerash, po janë familje plerash. Me këtë ke problemi. Me këtë familje. E kishe me bashkëshortin. Dhe me këtë familje legjenash. Shi e qartë se marrëdhënia e çiftit të ri ka marrë një goditje fatale dhe për këtë dikush është fajtor. Mo vini mua fajt pak. Skena është bërë vërtet surreale dhe shpeshherë komike si lëvën një ndjenjë trishtimi, teksa she Kastrioti që me të voglën në krah kërkon të shfaqësohet dhe pret vendimin që do të marrë gruaja e tij. Ndërsa flasim me Kastriotin, aty afrohet nëna e Gertit, i cili është pak metra më larg i mbrojtur nga policët. Ti çfarë do djali juaj në këtë mes? Ka dal vetë, kjo më të keqen aty. Ka qenë djali juaj, ka ardhur tek ne. Ky ka ardhur aty, ka ardhur, ka marrë këtu. Kjo e ka marrë në telefon. Atë natë që do në nis ky kuqe i shiu, kjo flisën telefonin darket kjo. Na ka duk, ta ka duk. Edhe ha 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 ha, që ishte aty në telefon kur ardhi puna ni, çunin mes që në punë. Kjo e bezdisi çunin e mori na puna ma hoq. Djali ka kërkuar tek ne që të vi ta marr. Kur ka ardhur me ju djali Mesman? Sa ka ardhur, sa le shtëpi çunin? Ku e keni gjetur djalin? Mori për nim, e mori për nim. E kërkoi gjerë. Çunin e kërkoi për ndim. Gertin ka thënë do shkoj ta marr sepse dua se bashkëshorti e dhunon. E ashtu ka thënë. E dikte që ti. Kjo ashtu, a ze kur pata unë të shpik kështu thoshte kjo. Por Esmaja ndërhyn edhe një herë duke shfryr gjithë natin te familjarët e Gertit, të cilët po bëjnë të pamundurën ta ndajnë nga ai. Le Diona mos i merr këtë gjë, gjë më. Familje plera. Ta ka fajin ai që të gënjen Esmaj. Oh, zoti madh, mos e bëf pikën e hajrit. Për atë dritë lart më ka shkatruar familjen ky. Kur të mori, çfarë të tha? Më tha që do të mbaj. Po, çfarë të tha tani? Tani më tha nuk të dua, se i hedh kjo magji, më është magjistret kjo moj. Kjo i ka hedhur magji. Ta janë familje ditë gjeneruar. Do shkosh. Unë do shkoj te familja ime, mos e bëfshim pikën e hajrit. Situata është tashmë jashtë kontrollit dhe të gjithë përplasen me njëri tjetrin.
Gertin. Ai burr ty të pranon prap. Po, a mendon se ta ka fajna? Jo, ma ka fajna i plera. Nuk dua të shoh më këtë plera, këtë janë plera. Do të ishte familja. Po, edhe mos e hapsha pikën e hajrit. Alger tash mos e bëf pikën e hajrit. Inshallah mos e hedh të njom në prerë. Se nuk e mban. Ma ka tre. Ik më plerë mos më prap. Shko, më më së fus! Po plenë! Më mashtroj mu si familje, kjo! Së ka të njërë edhe? Ja li jodë! Së ka herë në parë, së të ka ikë! Po herë e parë me gjallin të janë! Po herë dhe herë e dytë në polici! Pra për e tret për i mediat. Dhe njërë se ti miku për para? Po, me djallin të të pras, ka i me di, ka miku me djallin e kështë? Lerit e tjera, po djallin jote është tre herë. Këpën fajtoro, kasë. Fajkada kjo, se nuk lijet fëmija. Ndërsa jemi në mes të këti sheri verbal, një ambulancë hynë oborin e komisariatit të policisë, dhe dikush na njofton se Gerti, i fejuar i Esmas, nuk ndjetë mirë. Në të vërtet, nëse ka një strumbullar për të gjithë çfarë po ndodh, dhe që ka ngatruar gjithdonjën, është pikërisht ai. Prandaj, e presim me durim derisa të përmirësohet për të kuptuar se çfarë ka ngatruar kësaj herë. Pse më shtrove për gjithë ato që tha? Ti the që atë po e mbajnë pa dëshirën e saj në shtëpi bashkëshorti e rre, ndërkohë që ajo ka një familje të mrekullueshme, ka dy fëmijë. Ti pse futesh në mes? Jo në mes. Po si? Ata thashën që me të kemi bërë gjërat, ishin të vërteta. Fejesën. Po, ishin të vërteta. Ndërkohë që ajo vazhdoi u kthye sërish tek burri i saj. Po. Ai ti që e futur mes një familje. Po. Të duket e drejtë kjo gjë? Jo, nuk më duket e drejtë. Ishte ajo që kërkoi ndihmë. Po. Ajo mund të kërkojë ndihmë, por ti e di që ajo është familjare. Ajo mban përgjegjësi për gabimet e veta. Ti kërko vendim tek ne dhe the që dua që ta shpëtoj dhe ti je me të sepse më kanë ndarë, kanë fejuar me zor. Po. A shkove në fshat dhe mora? Jo me zor, me dëshirën e saj. Po. Në momentin që do një femër, përgjigjet para saj. Në mëngjes jam bërë shumë telefonata. Sot unë isha o në burg ose të isha dorë. Pra, Gerti pretendon se është tërhequr dhe ka flakur në rrugës man nga presioni. Por ne jemi të sigur se po na gënjen përsëri dhe është tërhequr vetëm nga frika e prindërve të ti. Ti e di që ajo ishte larguar nga burri 5 herë edhe ishte kthyer sërish? 5 herë? Po. Jo, 5 herë. Shiko jetën tënde edhe krijo familjen tënde. Po, normale. Dje ishe i prekur dhe me zipri se të takoje, tani që parë ndjetë? Falas të në fjallë. Falas të në fjallë. Gjëdhe gjë e i humor e fond. Pas të kemi Lëngerti në kulmin e dëshpërimit, nga ana tjetër e rrugës janë Esmajat me Kastriotin, të cilët po përgatiten për të kthyer në shtëpi bashkë me të voglën e tyre. Tashmë gruaja e re duket më e qetë dhe e vendosur për të ardhmen e saj. Sa herë ke falur? Herë 5. 5 herë më Esma, të mashtrohesh 5 herë? Ka shumë e doje më. Herë 5. Nuk të vjen keq çka ke bërë na kuqe. Po mund vjen. Nuk lihet burri i gjerrimit 2 milion lekë. Nuk lihet burri i gjerrimit 2 milion lekë. Edhe kam e djersën në punë. Ti qofshe fal se ti do një tjetër edhe se bën këtë gjë? Asnjëri s'e bën. Që ajo është me fat që të ka burr ty dhe e fal 5 herë. Besoj që të falet më, por duhet të kthesh tek familja, të kujdesesh për vajzat dhe për bashkëshortin i cili pavarësisht çfarë bën ti ai të fal. Po. Ke të drejtë. Kam pyetur a është vendimi i durr që ke marrë dhe ke kam. Kam bërë shumë gabim që të kam se. Do shkosh pranë familjes kujdesesh për vajzat. Po. Po ti ku prap më thuaj? Po. Nuk do ikësh më. Jo, nuk bën vaki. Qoftë të lumtur bashkë dhe inshallah nuk keni më ngatë. Faleminderit. Dashuria nuk është ata jetuan të lumtur për gjithmonë. Ajo është thjesht fundi i prrallave me princër e princesha. Dashuria është të dish ta përballosh jetën, bashkë si familja, me gjithë pengesat e peripecitë, me gjithë hallet e shqetësimet e përditshmërisë, dhe e rëndësishme, të dish të falësh. Unë e majtë ato të mos i kalamoj të mi, i bora dhe vëzdi, i bora në kaset, për që gjaka të nëzërta për atë mëndaj, për këtë aji nuk ka faj, për nuk i dini në vërtona për që si. I me që në i tëve që mi gjëra për gjitha, pra në një këdi, me fjallë, ti për që unë i dhe për nëndën. Kur kam qënë unë atje, ti ke thënë që kjo nuk ka pun me djalin tim, ke qënë kundra dhe ti dhe bashkëshorti juaj. Ti do ma pojnë që mu këto vetëm për qatëri djali, për mu djali më thotë unë do i kido vetëm, unë do i kido falë vetëm. Po qëfar të bëj unë? Po të paguaj. Nuk ka nevojt më paguaj. Ajo e tu, më i vërës nuk të tu ato ajo. Me ta ke fëmina, ajo po ta marrë me ke fëmina ato, që djali ka ti ta shuja të ajo, thotë unë marrë ato unë, o do më të mund, jam në siklet, në tension jam. Shkonim bashkë me djali, të kesmaja të kojni.
Po shumë vemi dot në receptime dhe një mbështetje me fjallë që plasin vetë, unë që të më djani dhe unë kam bërë vëtë të kam bërë kasetë të me vetë, unë kam bërë konti, unë kam bërë zante, një gusti. Thuaj djali të gjenjë një vajzë sitër dhe të alërës manë se ka burin edhe dy kalamajt? Po e do në shpite, do me gjithë zërë. Po edhe kasrioti e do e sman. E duan të dy e ta. E duan të dy. Ti ke jam, ku të jam bërë, ku të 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 Shkur dhe qarë, qëpar do nga unë? Do e që të shkojnë, të atakojnë, një të këshpia vetët, të kë kopshi. Mua përse më do me veta? Po, do e marë në telefon, e ka unë nëmë, që lutëm. Gjepur, me makine dhe shkojnë atje dhe tuaj kasriotit, e s'male dua unë.